Mirë jemi rikthyer në studio. Drafti i propozuar nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama për situacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë ka mbritur në zyrën e kancelarit gjerman Olaf Scholz dhe presidentit francez Emmanuel Macron, po kështu edhe në Bashkimin Evropian. Euronews Albania ka kontaktuar me zyrën e shtypit dhe informacionit të qeverisë federale gjermane për të marrë më shumë informacion në lidhje me përmbajtjen e këtij draft statuti, i cili në fakt nuk u bë publik nga zoti Rama një ditë më parë, duke theksuar është konfidencial. Në përgjigjen e kthyer për gazetarin Thimi Samergjiu, zëdhënës i qeverisë pranon marrjen e dokumentit nga zyra e kancelarit gjerman, por preferon të mos jepte më shumë detaje në lidhje me përmbajtjen e draftit, kjo dhe për shkak të konfidencialitetit të dokumentit, thuhet në përgjigjen e zëdhënës i qeverisë gjermane. Ndërkohë, disa burime diplomatike të Bashkimit Evropian që thonë se kanë pasur mundësi të shohin tekstin e draftit për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë, të dorëzuar nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i kanë thënë Radios Europa e Lirë se teksti është i shkruar me shumë seriozitet dhe për nga mënyra të shkruarit ka një cilësi shumë të lartë. Prandaj, sipas burimeve, teksti po analizohet me kujdes. Por në pyetjet sa do të merret parasysh ky draft për të avancuar në dialog, to burime kanë thënë se ky tekst shihet si një kontribut në këtë drejtim, sikurse edhe draftet të tjera që janë punuar deri më tash nga organizata të ndryshme jo qeveritare. Nuk është aq e rëndësishme se si e trajton Bashkimi Evropian këtë draft, por si e trajtojnë palët Prishtina dhe Beogradi. U takon atyre që në kuadër të dialogut të avancojnë në drejtim të përmbushjes së këtij detyrimi, ka thënë një diplomat i Bashkimit Evropian. Qeveria e Kosovës ende nuk është deklaruar lidhur me draftin e propozuar nga ana e Shqipërisë. Në Bashkimin Evropian thonë se përveç drafteve të ndryshme që janë paraqitur nga organizata të ndryshme, janë paraqitur edhe shumë shembuj evropian që mund të shërbejnë si modele për të siguruar modelin e duhur të vetmenaxhimit për komunitetin serb në Kosovë.